29 vite më parë, shqiptarët ju drejtuan porteve për të kaluar përtej Adriatikut. Në 8 gusht të vitit 1991, Ania Vlora, me rreth 20.000 shqiptarë në bord, nisi udhëtimin duke u bërë të mundur zbritje në Itali të emigrantëve. Përmes një postimi në Facebook, presidenti Meta shprehet se mbërritja e tyre i dëshmoi para të gjithë botës tragjedinë dhe dhimbjen e një populli që vuante për dekada nga dhuna, shtypja, mjerimi dhe izolimi. Fatkeqësisht, edhe sot pas 29 vitesh nga kjo ngjarje dhe këto pamje tronditëse që të emocionojnë në çdo kohë, ritmet dramatike të shpopullimit të Shqipërisë nuk janë ndalur. Në emër të këtyre sakrificave të jashtëzakonshme njerëzore, është koha të ankorojmë shpresën në vendin tonë dhe të përmbushim ëndrrën e çdo qytetari për një Shqipëri si gjithë Europa. Duke bërë paralelizëm me situatën aktuale politike dhe ekonomike të vendit, presidenti ka një thirrje. Koha që shqiptarët të rikthehen dhe të marrin në zotrim vendin dhe fatet e tyre. Koha për të ndërtuar Europën këtu. Koha për t'i thënë kurë më çdo projekti izolues dhe shpopullues. Sipas Instat, gjatë vitit 2019, popullsia ka pësuar një rënje prej 7.1%, ku 23.000 kanë emigruar. Po ashtu gjatë qershorit janë 240.000 shqiptarë që kanë dalë nga territori dhe 184.000 janë kthyer.